Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrin nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Vera zbulon problemet e shumta që ka qyteti Durrësit në lidhje me furnizimin me ujë të pishëm. Ky problem është veçanërisht i prekshëm në zonën e plazhit, madje një grup familjesh në atë zonë kanë bërë të ditur shqetësimin e tyre edhe për nivelin e lartë të ndotjes që ujë pishëm ka. Ata kanë kërkuar ndërhyrje urgjente për përmirësimin e situatës, pasi ndotja u rrezikon edhe shëndetin. Të revoltuar banor të lagjes 13 plazh janë mbledhur sot para banesave të tyre duke kërkuar zgjidhjen e menjëhershme të ujit të pishëm. Sa herë që vjen sezoni i verës, ata i zë paniku pasi dihet që do të ketë mungesë elementit bazë për jetën, siç është uji i pishëm. Madje ata shqetësohen dhe ngrenë zërin, pasi edhe në ato pak minuta një herë në disa ditë që uji rrjedh në rubinetat e tyre, ai është i ndotur pasi është i përzier me ujërat e zeza. Nuk ka ujë pik ujë bla. Pik ujë s'ka, zvjen. Fare ujë, shikoni ku janë kanarë. Tubat e pusetave që kemi marrë, lajmi me ujë fekalesh. Kush ujë i vjeni se ka dhe në fjallë më një zhdako, kryetari bashkisë. Ka, duhem ujë. Duhem ujë. Mos premtoj premtimit kotë boshe. Ka një lutëm kryetari bashkisë. Ashtu, se po lajmi me ujë fekalesh. Vim nga deti për me ujë të krypër, ujë të krypër për lajmi. Ne kemi një mujë e sasis në vje pika ujët. Të jemi gjithë mojnë vetëm me puse, ujë o sterë, si do t'i presim në turistët e hujë këtu. Qëfa t'u afrim turistave? Qa premtimi e bashkia, qa premtimi e qeveria? Unesim i pikuju. Ju lutëm qeverisë, bashkisë, që t'i interesor për plazhin e Durrësit. Ujë edhe që vjenë, për vjenë shumë, shumë i ndotur. Edhe për me konë punoj këtu me qera gjikë, kam ca dhoma i administrojë. Shumë, pësa të i futi mërëna, sa të shojnë ujë nikin, nuk qënojnë atë. E është puna komplet, pas të edhe gjanat tjera janë, ku përdalin ke plajë, jo shaldonë, atë ka që vinë pleqë, ka një smorë që vinë dhënë të rinë në randë, atë që kemi ku me netë, jo në randë, jo zëmë. E kështë të pa pas të ti, pas shumë, shumë, nuk... Edhe këtu sa që vinë zjedhë të vëjapen përëmtime, përëmtime këtë, nuk ma, nasi përëmtime. Me ujtën e pishëm në kemë problem, nuk lahemi dorë, për jo të pimë, po do vdesim nga ujti, të vi ujti, të gjitha janë drita ta, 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 po bëhënë, po ujë, gjithë këj plash, që është mëj mirë në Shqipëri, e të mbëdhe pa ujtë gjithë të palate. Problemi mëj madhë këtu ke neve që ndronë ke ujti, të gjitha gjirat pastërti njërën tjetër kanë vandorë, a i la ujtin, neve jemi të ofenduar kashi turistave, dhe në thonë si e toni me këtë ujë, të shifë që ujtin dje në mëgjesë, ti le meriteshe, kam bërë gabim, s'kam mushu një bidon, po ku të shkosh, kush la hapë dere neve, a si, nemi i popull fatkeq, shesin botet me ujë, s'ka kjeveri, a i dela ty fletë, bumbe, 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 më në mbush më ndje neve, të dalizojnë të kontrolloj botet që shiten me ujë, neve pikrish dje kemi bletur 36.000 lek, botin me ujë. Qa mund të bëjmë neve tashi? Tashmë është bërë rutinë që me ardhin e sezonit të verës, periudhë për të cilën ky komunitet pret gjithë vitin që të punoj me pushues të ndryshëm që vinë, ujë pishëm në të mungon. Sezoni turistik shton ndjeshëm numrin e njerëzve që përqëndrohen në zonat bregdetare duke bërë kështu të detyrueshëm edhe ofrimin e shërbimit shëndetësor për ta. Një nga masat që merret me këtë rast është që qendrat ekzistuese shëndetësore pranë zonave bregdetare të qëndrojnë hapur 24 orë në ditë, ndërkohë që këtë vit për muajt e verës në Durrës janë hapur 2 qendra të tjera shtesë, një në plazhin tradicional dhe tjetra në bregdetin e Shkëmbit të Kavajës. Ardhja e stinës së verës rrit numrin e pushuesve të cilët frekuentojnë plazhin ton, por temperaturat e larta dhe virozat e shumta që shfaqen gjatë kësaj periudhe rrisin si pasojë dhe numrin e qytetarëve të cilët kanë probleme shëndetësore dhe kanë nevojë për ndihmë mjekësore. Ajo që ka një ngarkesë të madhe është qendra shëndetësore në lagjen 13 në plazh, e cila për të përballuar këtë fluks gjatë stinës së verës ka shtuar dy ambiente të reja, të cilat do ta kryejnë funksionin e tyre 24 orë në shërbim të pacientëve. Si çdo vit, edhe këtë vit, Ministria Shëndetësisë ka marrë një sër masash për të rritur, për të ofruar shërbim cilësor në zona turistike. Ka qelur dy pika shëndetësore, shtes, një e cila ndodhet tek Shkëmbi i Kavajës dhe tjetra pranë qendrës shëndetësore nr. 6 në lagjen 13, plazh. Ka shtuar personel shtes, 4 mjekë dhe 4 infermierë. Ka qelur një tender me Barna për të përballuar këtë sezon edhe këtë shërbim shëndetësor.
ka ofruar një autobulanc e cila do të jetë non-stop 24 orë, ashtu siç do të jetë dhe shërbimi shëndetësor 24 orë. Ata që preken më tepër nga virozat e stinës së verës janë mosha e tretë dhe fëmijët, të cilët me rritjen e temperaturave duhet të tregojnë kujdes, sidomos gjatë orëve të para të ditës. Qershori është vetëm pak ditë larg dhe qytetarëve u duhet të zgjedhin drejtuesit e ardhshëm të njësive vendore. Edhe në Durrës gara është duke ardhur drejt fundit dhe qytetarët kanë patur kohën e mjaftueshme për të njohur edhe me alternativat e kandidatëve. Një anketim i kryer nga televizioni Adrianet dëshmon qartë se qytetarët janë të vendosur për të hedhur votën e tyre, ndërkohë që identifikojnë punësimin si problemin kryesor për të cilin presin zgjidhje. Gjendemi fare pak ditë larg datës 21 qershor, kur shqiptarët me votën e tyre do të zgjedhin personin e duhur dhe më të përshtatshëm për të drejtuar bashkinë e qytetit ku ata jetojnë. Qytetarët e Durrësit janë të gatshëm dhe do të jenë prezent në këtë ditë, por kërkojnë që pas 21 qershorit të shohin ndryshimin, kryesisht në punësimin e të rinjve. A do të jeni prezent me votën tuaj me datë 21 qershor? Patjetër. Patjetër. E kemi për të tyre, si të gjithë qytetarët Republikës tonë, kanë data, dhe më thonë që 21 është. Për ne edhe, gjithë kush ka atet pasaj mendimet e veta, i denë se për qatë do të japi. Qëfar ndryshime është prisni juve për qytetin? Ndryshime t'i kanë thonë, gjithë ato, dhe më thonë, si të thënë, kandidatët për kryetare dhe kështu që jemi në takot, ishala në realizofshin është për të mjenë në popullitarë. Po, do jemi, si të gjitha dhe ne, do jena dakort me ato që të në rrasë se imbajnë të gjitha premtimet, se premtime janë morë vazhdimisht, por rezultati s'ka dalë gjë. Kena knajsi që të në reguloni ju rinia në përpun që më sërinë në përruga, se në përruga nuk merë betëm gjërat këqia, jo të mira. A do t'jeni prezent me votën tuaj me datë 21 qershor? Po, pa tjetër që po. Ku të shkojmë, ne do të votojmë. Po, ne do të votojmë, se ne jemi ata që dhe votojmë atje, pa dhe votojmë atje, s'ka rëndësi, s'dijet, ajo në sekrete. Po, që dhe votojmë, dhe votojmë. Qërë ndryshime shprisni jo për qytetin? Uno? Qërë ndryshime shprisni jo? Ne presim ndryshime që në lehen kanalizime se kanë ngellë kanalit pa u lehen kanë sot dhe 20 vjetë. Kjo është moj keqja jonë që imi së unë e kam shpinë plashë. Moj keqja të keqja, kur bishë i në mytëmi. Masë në përpunë mo, edhe përpunë, jo ne, se në plekët moj imi pensionista. Dumë që të ketë punë për të rritë si dhe mos që të punojnë, që të jetojnë dhe këta si kemi punuar në tjerët. Se pa punë nuk jetohet. Do t'jeni prezente me votën tuaj me datë 21 qershor, do t'votoni? Dakord, me gjithë të dyja duart. Të dyja duart. Po normal në moj, prejtë dhe zëtë. Si mos me kena, super. Do t'votoni? Pa tjetër, pa tjetër, si mos me votohme për t'arë me në tonë e thmive tonë. Pa tjetër, si zakonisht gjithmonë, në këte sistem demokracie 25 veçare, me gjithse këtë tranzicion është i pa fund, unë ajo moshe imja, ju jeni mesa ime, më falë, se e zonjush, 25 vjetë i galovat e ti sistemi diktatorial, edhe 25 vjetë demokracie, unë së përshof asë gjithë mirë. Ishala, ishala, do zoti, sepse aji është që la mjerë jetën, që kikojnë një majgulli, për fmi tanë, edhe për ju në ratë parë. Do të votoni? Po se. Qërë ndryshime është prisni për qytetin? Për qytetin? Unë nuk jam nga qytetit faktikisht, jam nga fshatë jetë, kërkojnë rrugët, dritët në rrugëllën, se janë ata tele duke raportohet, ujë. Vion të mbetet në udhkryq e ardhme e 1200 tregtarve të cilët operojnë në dy tregjet industrial të Durrësit, pavarësisht premtimeve të muajve të kaluar nga bashkia e qytetit për klasifikimin nga biznesi vogël në shitës ambulant, ende asgjë nuk është bërë në këtë drejtim. Në këto kushte, tregtarët gjenden përballë taksave disa herë më të larta të cilat i kanë çuar ata deri në falimentim.
1200 tregtarët e dy tregjeve industrial të Durrësit I kanë dërguar letër të hapur kryeministrit Edi Rama duke kërkuar nga shefi ekzekutivit lehtësira fiskale si dhe klasifikimin nga biznesi vogël në shitës ambulant. Të zgënjur në maksimum nga bashkia e Durrësit, këta tregtar shprehen se nëse nuk ndërmerren hapa konkret, atëherë 1200 familje dursake që mbahen nga ky aktivitet do të mbesin pas një të ardhur tjetër. Neve duke parë që edhe për vitin 2015, nga drejtoria e tatim taksave erdhi e njëta taks, jemi drejtuar përsëri me një ankesë. Me një ankesë kryeministrit, ministrit financave, drejtorisë përgjithshme tatim taksave, drejtorisë tatim taksave në Durrës dhe kryetarit bashkisë Durrës, zoti Vajnushdako. Letra është kjo, domethënë u është dërguar gjithë institucioneve, deri tani ke marrë vetëm një përgjigje që nga kabineti I kryeministrit zoti Edi Rama, I cili ka kthyer që këtë po e rishikojmë dhe brenda afatit ligjor do të kthehet përgjigje nga ata që kanë marrë përsipër për ta diskutuar. Neve për vitin 2015 kemi paguar vetëm taksën e bashkisë dhe një pjesë paguar sigurime shoqërore. Taksën që është vënë mbi pasurinë 25.000 lekë të reja nuk e kemi panuar, e kemi refuzuar si për vitin 2014 dhe për vitin 2015. Duke parë se problemet tona nuk po marrin zgjidhje në kuptim edhe bëjnë veshë shurdhër si Këshilli Bashkiak, si Bashkia, si Prefektura, si drejtoria e tatim taksave, ata që merren me problemet e vendosjes së taksave për tregun, ne për zgjedhjet e 21 qershorit kemi vendosur që si treg të kemi përfaqësuesin tonë në Këshillin Bashkiak. Aty ku diskutohet dhe merre vendime në emër të tregut, që ne jemi grupi më I madh I interesit në fushën e tregtisë ambulante në Durrës, ne të kemi përfaqësuesin tonë atje për të dhënë mendime, për diskutuar dhe mendime të merre në prezencën tonë. Aktualisht, nëse ju nuk paguani taksën 25.000 lekë të reja, çfarë mund të ndodhë? Mund të ndodhë nëse kjo do këmbgulet e 25.000, kjo do shkojë drejt falimentimit. Falimentimin ne do të dorëzojmë niplet, do ta mbyllim aktivitetin. Do mbyllim aktivitetin sepse neve sot që jemi të grumbulluar në këto tregje, si të tregu këtu të tregu vogël lart, që bëhen gati 1200 tregtar, mbi 1500 tregtar janë rrugës. Ne jemi më të pambrojtur se ata, kur ata nuk paguajnë asnjë detyrim, po përkundrazi bëjnë një konkurrencë të pandershme me tregun. Dhe po na çojnë vetë drejt falimentimit. Ndërkaq, ulja e fuqisë blerëse të konsumatorit e konstatuar gjatë 3-4 viteve të fundit dhe gjithnjë në trend negativ muaj pas muaj është një tjetër faktor I cili po rënon këtë lloj aktiviteti. Vetëm një pjesë e vogël e banorëve të Ishkënetës në Durrës kanë mundësi të shkelin mbi asfalt pasi pjesa dërmuese e tyre detyrohet që çdo ditë të përshkojnë rrugët mes Plurit dhe Baltës. Për fat të keq, këta banorë të ardhur në Durrës me shpresa ndërrat e një jete më të mirë